ta një dobim një video për të gjithë që të kam ruar, që kam ruar mamin. Të gjithë dhe ju që të ftuar në shtëpinë tonë ku foli për jetën e saj private, por dhe projektet e saj. Moderatori nuk la pa përmendur dhe rrugtimin e saj brenda shtëpisë më të famshme në Shqipëri, Big Brother VIP 3. Ndër të tjera, ish banori u shpreh se nuk është e penduar për asgjë dhe nëse do të rihynte, do të bënte të njëjta gjëra. Un po njësoj do të sidesha, do flisja me kamera, do lyja buzët e kuqe, do bëja humor, do merja dhe pozitivitet. Tek pjesa e provokimeve mbasej duhet të ishte vazhduar pak më shumë për hir të show. Por duke parë që kishte banorë që kishin një feedback shumë agresiv, thash kam 11 vite që punoj në televizion, nuk hyra këtu të prish imazhin, dhe ruajte imazhin dhe u troqa. Nuk doja të dokumentohesha në internet duke lënë nam. Mendova të bëj një Big Brother të huaj, mendoja të bëja një Grande Fratello. Personazhet publik të Grande Fratellos futeshin dhe më shumë tregonin për jetën prej mishi, prej ndjejave që kanë si çdo njëri tjetër. Le të hapim zemrën, le të japim mesazhe për të gjithë gratë e vajzat, le të frymëzohen nga unë dhe nga historitë mia. Teksa e pyetën për marrëdhënien me Jul Deden, Roza zbuloi se ka telefonuar aktorin e njohur për ta uruar për pjesëmarrjen e tij në Fix Fare.